Tjetër që është po kaq e rëndësishme, mendoj unë ka të bëjë me faktin që pala amerikane është e interesuar për demokracinë në Shqipëri. Dhe këtu kur them demokracinë kam në kuptimin e faktit të rikthimit të balancave politike në jetën institucionale politike, kryesisht parlamentar, funksionimin e opozitarizmit politik në konstruksionin e vetë dhe jo në protagonizmat individuale të një personave, dhe interesimi që kanë amerikanët përsa i përket asaj që ne quajmë demokracinë ligjore ose shtetin e së drejtës. Dhe këtu kam parasysh e pashkëputur kontekstin nga lufta kundër korrupsionit, abuzivizmit dhe krimit të organizuar si një nga sfidat e pranuara për shtetin shqiptar. Reforma në drejtësi në fakt monitorohet prej amerikanëve. Nuk janë të kënaqur, deri tani ata do duan në gjykimin tuaj të japin sa mesazhe të tjera më të forta në mënyrë që të veprohet ndryshe, apo këto janë takime rutinë në funksion edhe të monitorimit që ata gjatë gjithë kohës kanë mbi institucionet tona të drejtësisë. Mendoj që duhet të rregullojmë termin. Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk janë monitorues të sistemit drejtësisë, por janë të përfshirë madje edhe me një amendim kushtetues në Republikën e Shqipërisë në rolin e monitorusit, por në fakt në rolin e ndërhyrjes drejt për drejt. E ka pranuar edhe vetë Kryeministri Rama, që vështiri pranon pojimet tila, që në misionin reformus të sistemi drejtësis, në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë bashk pjesmarës, pra nuk kanë thjesht funksionin dhe atributet që mund të kenë organizatat e tjera, qoftë edhe brenda hapësirës kontinentale europiane, si monitorus apo vëzhgus, por janë bashk pjesmarës, bashk përfshirës. Kjo është arsyeja dhe cilësia me cilën ai e ka ftuar në një takim kaq institucional kreun e SPAK-ut zotin Dumani. Ndërsa në planin tjetër mendoj që ka një shqetësim e pasqyruar kjo edhe në raportet periodike të Departamentit Amerikan të Shtetit që lidhet me drejtësinë, për gjithë funksionalitetin e drejtësisë shqiptare, sepse është krijuar një perceptim sikur në Shqipëri funksionon vetëm një institucion rishtar i drejtësisë, por ende nuk është kapitalizuar gjithë sistemi i drejtësisë dhe këtu kam parasysh pjesën tradicionale të këtij sistemi. Jam i sigur që pas këti takimi dhe kryesisht me artikulimin që do të ketë në konferencën e përbashkët me Kryeministrin Rama, kjo gjithë do të nënvizot nga Sekretari Amerikan i Shtetit. Situata politike në vëndin tonë prej shumë kohës tashmë është kaotike. Pra, ky vënd që presupozohet jetë demokratik nuk ka një opozit të mirëfillt. Pas kësaj vizite dhe mesazheve që do të lëshoj Sekretari Amerikan i Shtetit Blinken, ju besoni që gjërat do të ndryshojnë, po të kemi parasysh edhe takimet e fundit të politikës tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Escobar e më gjërë? Unë mendoj që çështja e krizës së opozitës shqiptare, e cila zgjat në një afat kohor 2 vjeçar, është padyshim shqetësim amerikan, por nuk është se është investim amerikan. Dhe këtë gjë duhet ta pohojmë, sepse shpesh në debatet dhe diskutimet tona gjejmë qëndrime të ndryshme nga kjo që unë konstatoj. Sot ka një interesim për rikthimin e kapacitetit opozitar në jetën parlamentare të vendit, në kontrollet ndaj qeverisjes së vendit, në funksionalitetin institucional të vendit dhe të republikës. Dhe ky interesim do të artikulohet madje specifikisht sipas gjitha gjasave dhe në daljen me Kryeministrin Rama. Sekretari Blinken është i interesuar për dy elemente të cilat mendoj unë janë shqetësim aktual i shoqërisë shqiptare: për demokracinë funksionale, dhe sidomos një pjesë e mirë e zërave e kanë bjerur këtë interesim, rikthimi në këtë agjendë nuk është gjë tjetër veçse ripërmendje e asaj çka është artikuluar si projekt prioritar i presidentit amerikan Biden para 2 vitesh. Sot risjellja në vëmendje e një gjë të tillë është një funksionalitet i domosdoshëm për shëndetin demokratik të Shqipërisë. Që të bëj një pyetje naive krejt. A shqetësohen ndërkombëtarët amerikanët më së shumti kur opozita atakon vazhdimisht një nga institucionet e drejtësisë, siç është SPAK-u, duke lidhur atë me qeverinë, duke konsideruar edhe SCAP? Unë mendoj se kemi të bëjmë me faktin që në logjikën amerikane dhe kryesisht atë të ndërkombëtarëve, kryesisht evropian, më së shumti është shqetësimi për pandëshkueshmërinë, sepse kemi pasur një realitet të pandëshkueshmërisë. Sot jemi në një realitet i cili ende nuk ka triumfuar plotësisht si realiteti i ndëshkueshmërisë. Dhe për të realizuar kjo kërkohet një shërbim dhe investim nga të gjitha institucionet dhe segmentet e sistemit të drejtësidhënies. Ky është shqetësimi dhe nuk ka të bëjë më shumti me palët dhe aktorët tradicional që determinojnë skenën politike të vendit.
Po, më njofton në regjia që jemi duke ndjekur pamje të eskortës së zotit Blinken që kalon në rrugët e kryeqytetit. Këtu besojemi të rruga e Durrësit nëse nuk gabojmë. Jo? Ok, jemi të gjuhët e uaja, siç konsiderohet kjo rrugë. Pranë ambasadës amerikane. Pranë ambasadës amerikane. Në orën 13:35 minuta, në fakt, sipas agjendës që është bërë publike, zoti Blinken do të zhvillojë një takim me punonjësit e ambasadës amerikane në Tiranë dhe me antarët e familjes në Shqipëri, do të përshëndetet me ta dhe më pas do të vijojë agjendën e tij me takimet zyrtare që ka planifikuar të ketë në vëndin ton, ku në orën 15:05 minuta është parashikuar të takohet me presidentin e Republikës Bajram Begaj, ndërkohë që në orën 15:35 minuta do të mbaj një fjalim në një aktivitet të të rinjve dhe të diplomuarve me tem festojmë të ardhmen e marrëdhënieve SBA Shqipëri.